Mos ndoshta reagimi I borës ndaj komplimentit të sardit zbuloi se ka marrë malli për dikë. Këtë mbrëmje ishte I ftuar këngëtari I njohur Sardi, ndërsa këndoi për Mikelën dhe Erjonin, ai nuk kurseu edhe komplimentat për Bora Zemanin. Ai tha se çdo kush do t'i thotë se sa e bukur është, ndërsa Bora bëri një reagim të çuditshëm. Çdo kush duhet të thotë çdo natë ty sa e bukur je, je një ndër vajzat më të bukura të trojeve shqiptare. Ah, sikur, ka thënë Bora Zemani. Ende nuk dihet se kujt I është referuar moderatoria, ndërsa ishte përfshirë në historinë e bujshme me Donald Veshaj. Kujtojmë se të gjithë u emocionuan për puthjen e Borës dhe Donaldi dhe sigurisht të gjitha fazat që ka kaluar lidhja dhe ndarja e tyre në Big Brother VIP Albania.